nga ankujt i dedikohet bashkëpunimi me Mevlanin. Mevlani dhe Juli, dy nga konkurentët më të përfolur të programit Përputhen, kanë ardhur me një bashkëpunim për publikun, kënga e tyre e publikuar në kanalin YouTube. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Mban titullin X5 me tekst nga Juli dhe Petro Gjori, ndërsa orkestrimi nga Giulio Miloshi. Nëpërmjet një videoje në Instastory, Juli ka sqaruar se teksti i tij është shkruar që në shtator të vitit 2020 dhe s'ka asnjë lidhje me asnjë personazh të emisionit. Konkurrenti tregon se tekstin e ka shkruar për dikë që ka njohur 2 vite më parë.